Jemi bërë gati të luajmë me Super Petën. Dhe këtu ka zënë vendin Igli Xhafa. Igli nga Tirana, apo jo? Po. Igli, je gati të luajmë me Super Petën. Po. Nga java e kaluar që i dhamë të gjitha, siç e patë, Igli është fituesi dhe fillon me Super Petën e parë. Hopa Iglo. Ah! Sidoqoftë gjysmë milioni, 50.000 lekë të reja. Gati. Hopa. Ah! I bone një milion. Hajde dhe treta. Opa! Ah! Një milion e gjysëm. Eja, eja. 150.000 lekë për Iglin. Atëherë Igli, je i lumtur? Shumë. E kishe bërë ndonjëherë këtë lojë? Jo. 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 E, të dha një, të dha mbi 1500 euro. Mirë. Mirë. A, për vitin e ri çfarë planesh ke? Me familjen. Me familjen. Me familjen. Okej. Atëherë presim që të vijë Xheni. Eja Xheni, eja. Atëherë urdhëro i dashur. Është bërë 15 milion, po mos e vrit mendjen. Kam vënë më shumë zero se ç'duhet. Tani kaq i keni vënë, kaq do të Igli Xhafa. Faleminderit, faleminderit. Ti gëzosh. Faleminderit. Ah, super Peta 150.000 lekë të re.